53 këshilltar bashkiak nuk kanë bërë deklarimin brenda afatit ligjor. Emrat e tyre do t'i përcjellën Komisioni Qendror të Zgjedhjeve me propozimin për kryerjen e procedurave për heqjen e mandatit të tyre. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka nisur procedurat për verifikimin e të dhënave për të gjithë subjektet vetë deklaruese. Struktura e posaçme tashmë në zbatim të ligjit për dekriminalizimin ka nisur verifikimin e të dhënave në formularet e vetë deklarimit, ku përfshihet dhe verifikimi të dhënave në formularin e vetë deklarimit të Zotit Elvis Roshi. Çdo rezultat i verifikimit nga struktura e posaçme do t'i relatohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, i cili ka kompetencën e vendimarrjes në zbatim të dispozitave të ligjit për dekriminalizimin.